Mu besëm. Hajde, fol. Një çare që tjetër fol. Hajde. Tortura nga më çnjerëzoret. Qa ki ko një Njihuni me mënyrën se si aparati serb vrau e maltretoi shqiptarët, t'ua linte fajet për krimet e veta. Cilat metoda i përdor edhe sot shteti serb për të bërë propagandë? Si i vrau BIA 6 të rinj serb, vetëm t'i fajsonte shqiptarët. Si u bë propaganda serbe, pikënisje e gjykatës speciale. Si e trilluan tregimin për shtëpinë e verdhë. Propaganda, dosja e Serbisë. Mat, të mërkurën në Klan Kosova, nga ora 22.